më të frekuentuara të Prishtinës, ato të lagjës së muagjerve, cila numëron një numër të madh të rroba qepësve. Dhe si shkon puna atje, le ta ndjekim bashkë. E madh është numri i gjithë këtyre rrobaqepësve të cilët përkundër ndryshimeve të shumta të cilat tashmë vetë se janë pjesë jona, vazhdojnë ende të qëndrojnë në pjesën e lagjës së muhaxherëve në një nga rrugicat, ku në fakt ata tash e një kohë të gjatë vetë se ushtrojnë këtë zanat. Disa prej tyre thonë se Leverdi nuk ka më në këtë zanat, mirë po se si qëndrën puna dhe gjithçka tjetër do keni mundësi të ndiqni përmes kësaj historie. Është një nga rrugicat më të frekuentuara të Prishtinës. Lagja muaxherëve numëron një numër të madh të rrobaqepësve. Merrem me këtë profesion që 23 vite. Para 3 viteve kom kryer edhe fakultetin e dizajnit, kështu që 23 vjet jam me këtë punë. Në qëtë pjesë prej mas luftës jemi këto. Tash zakonisht verës kena punë ma shumë, janë dasmat, janë mbramjet e maturës, janë semimatura, dimrit normal ka ma pak. Vajza të reja, për zanat ju, janë do që po kryin fakultet dizajnë, duin ka një herë marë si në zonë se pak ka shumë me bo këtë punë, se përshkak që ju duhet edhe atje. Tashtë jena 3 punëtore, nëjse onë edhe 2 punëtoret. Ma herët kemë qenë 5 punëtore, ka qenë vira ime plonarja. Kështë që onë jam konë punëtoria virës, edhe tashtë që 2 vite është aja në Amerikë. Tashtë onë e menagjaj, po, onë e vazhdoj tashtë. Hallin më të madhe kanë rrobaqepësit e vjetër, të cilët thonë se konkurenca nga shumë rrobaqepës të rinj e bën edhe më të vështirë ndjetesën. Unë punoj si rrobaqeps prej vitit 1969. Si kena punue, ne na kom prodhe për para, me vlazni kena punue, po ta shkallu i puna ndyshe. Tash maqinat për larrim për para në gjithë, maqin ka qitë ka 20 për përntuar, ose farmer ka qësi, ka qitë gjithë përntuar. E tash s'ka që është përntuar. Tash për që këtë që anë që e mbohë që tash, këtë një nërë do këtë do fëhem në që e dinë bërkme një avdet, ose s'ka në që a bujtë të shpia, hajtë dole të qelë një të gujë, se po bëjka, kështë a rëba qepë sa që jemë, këtë si në metë kështu rrobaqepsa, një tret që jena bashkë rrobaqepsa, për para ku kena punu për të mjeshtri. Kena punu me 3 vjetë me hi maqinë, me zemi hi maqinë njerë, që së të dhejke, duke me mësu maqina që është funksionon, që është asijet me lyje, me buhë të se, tali tek janë e që me punu e kështu. Këtu jëmë mëne që, se mëne më kanë qenë, këmë qenë të plepat, atje poshtë, që ishin për plepa, se s'ka plepa mu. Edhe ati më dojnë 74, për 69 dhe 74 dhe ati më po. E tani, ati për të përnu një kohë, që është me do botika, me desene, këtu jëmë që 15 vite, kam morë këtu. Po qatë që ka ro një punë, asë vetë për dina, po që ditë mi ka shku nga ta njerës, që vishën një sanë, të shumë pak ka, shumë. Pa ka, edhe të ashtë me shirë, me shirë. Po në gjithë ditë, më kini 20 herë, që ashtë së një dhje. Kjo është veç që thëjnë, bukë në gojë. A dhe, sa bukë në që thëjnë, që thëjnë, për me bu diqka, jo, Allah minë zi përdojnë qëra, se qëra e da kanë në rritë. Tatimin, të tatimin, mi qëroha i këtu, të këtë në për të tashmi pagu. Edhe është pak më fështirë, është pak me egzistu. Të vetë që kështë maqinët këtë që nëra, këtë që du, se të maqinëve ku ka një punëtorë. Pse më spari, kërë kështë fëmijë e vetë s'me vjenë me punu, s'me vjenë, për interesant me shku me shtinë, për po druma, me lujtë, me asjefar, kompjuterë që po lujtë, se me arme mësu një zanatë.
Mas poi kish mi zanoti për veti. Ati me su për veti. Tani, dikur, nështë e kishin zirë, zanot është i mirë. Ati, ka vlerë, ati, ka vlerë. Qëta që ne kanë rënëmu qëtu lëkone, pak ati mami për doke, edhe ta shumë shkujnë dhe të milardë. Ati, për më në emi që nështë dikuna, bo diçka dhe mami. Po kush me funu, nësë se ne përshkojnë ato me, të vitërsu, të plakë, për të vëtë, s'ka, heç për të kërë kësë vjenë. Heç kërë kësë nuk vjenë, sa dushë, asë e në qesëm, shpallë vjetë, qesëm të, s'zë vjenë.